Përshëndetje nxënës të dashur. Shpresoj se jeni mirë ju dhe familja juaj. Sot për lëndën e kimisë klasa 9 do të mësojmë karbohidratet dhe klasifikimin e tyre. Ju lutem hapni librat faqe 81. Karbohidratet janë një klasë mjaft e gjerë e komponimeve organike, të cilat gjenden në të gjitha gjallësat, por më së tepër gjenden tek bimët. Emri karbohidrat përbëhet prej dy fjalëve, karbo-karbon dhe hidrat ujë. Pasi mbërë shumë analiza, është vërtetuar se karbohidratet përbëhen prej atomeve të karbonit, hidrogenit dhe oksigenit, në të cilat raporti molar i atomeve të hidrogenit dhe oksigenit është 2:1 sikurse tek uji. Formula e përgjithshme e karbohidrateve është siç po shihet, CH2O, dhe më varësisht për numrit karboneve dhe molekulës e ujit. Nëse shiqohet si e tërë kjo formul, atër neve na krijohet një përshtypje se këto mund të quhen edhe hidratet e karbonit. Mirë po, për disa arsye, për disa karbohidrate që janë zbuluar më vonë, dhe është gjetur se, se ato nuk përmbajnë ujë, atër emri ka mbetur si i tillë. Emërtimi i karbohidrateve. Nëse shiqojmë përbërjen kimike të karbohidrateve, ato në paraqiten si hidroksialdehide, apo aldoze, dhe hidroksiketone, apo ketoze. Hidroksialdehide thirën për shkak të grupit funksionor të cilin e përbërjen të aldehideve, ndërsa hidroksiketone për shkak të grupit funksionor të ketoneve. Gjatë emërtimit të karbohidrateve, pas emërtimit të grupit funksionor dhe numrit të atomeve të karbonit, numri atomeve të karbonit emërtohet në bazë të alfabetit grek si D3, 3, tetra, penta, heksa e të tjera, pra pashtesa në fond ose sufiksi mbaron me OZ. Në shembuj të do të shojmë tani, do të shifni se si duken. Në ekran mund të shifni disa karbohidrate, prime të thjeshtave, dhe më thonë gliceraldehida, e cila shihet në pjesën e parë të majtë, dhe dihidroksiacetoni janë karbohidratet më të thjeshta në kimin organike. Emërtimi fillon duke numruar fillimisht atomet e karbonit, ne 2-3, dhe më thonë, po bindjes janë 3 atomet e karbonit dhe grupi funksional i aldehideve. Dhe për këtë arsye, kjo struktur emërtohet si aldotrioz, ndërsa të pjesa poshtë e keni prap 1-2-3, apo si dhe për shkak të grupit funksionor që përmban të ketoneve, kjo emërtohet si ketotrioz, apo si dihidroksiacetone. Kemi edhe shembuj të tjerë, e kemi për shembull aldotetrozën apo eritrozi, i cili përmban 4 atomeve të karbonit, 1, 2, 3, 4, dhe grupin funksionor të aldehideve. Pjesa tjetër përmban 6 atome të karbonit dhe emërtohet si aldoheksoz. Aldo e thamë edhe njëherë, më herët, për shkak të grupit funksionor të aldehideve. Poshtë kemi ketopentoz për arsye të grupit funksionor keto dhe përmbajtjes së 5 atomeve të karbonit dhe fruktozën e cila përmban 6 atomeve të karbonit dhe grupin funksionor të ketoneve. Prandaj, besoj që është shumë e qartë dhe nuk është e vështirë emërtimi i karbohidrateve, vetëm duhet të bazoni në këto rregullat të cilat i përmenda. Paraqitja e komponimeve e karbohidrateve për një mënyrë që ti studiojmë me lehtë dhe ti shohim me lehtë shtrirjen e tyre përpos strukturës ose formës molekulare, ato paraqiten edhe si struktura vargore dhe ciklike siç po shihim në ekran. Këtu kemi marrë shembull glukozën dhe dy strukturat, strukturën vargore dhe strukturën ciklike. Logaritës e karbohidratet përbëjnë 3 të 4 të peshës së bimëve të thara.
shtazët në sëpërfshimë dhe njerun i marin karbohidratet e tyre duke ngrëmbim, por ato nuk e depozitojnë komplet sasi në raport me ato që konsumojnë. Në fakt, me pak se 1% e peshës së shtazëve është përbërë nga karbohidratet. Bimet të gjithë këtë sasi të karbohidrateve e krijojnë duke i falëndëruar proceset të fotosintezis. Prej komponimeve inorganike, shumë dioksidi karboni dhe uji, sintetizohen komponimet organike si që në karbohidratet. Kërë aksion zhvillohet përmes klorofilit dhe rezëve të djelit si burim energjie. Reakcioni i procesit të fotosintezit kryet në si që përshjet. Dioksidi karbonit plus uji në veprimin e energjisë djelore na kryon karbohidratet dhe lirohet oksigeni. Duke bazuar në këtë fakt, ne mund të shohim se prej bimve kemi dy anë pozitive. E para, duke përjashtuar edhe anë pozitive e tjera që i kanë, mirë po në aspektin kimik, gjithmonë po flasim në aspektin kimik, e para, e bëm pastrimin e dioksidit karbonit dhe me automatizëm e shëndron në oksigen. Po ju fëmi të dashur, nëse mendoni të keni edhe të mirat e tjera, mund të bëni mbjellin e tyre në kopshët e juja, ose edhe të zbukroni balkonet, në mënyrë që për pas këtyre dyja të keni edhe një pamje shumë të mirë të ambientit aty ku jetoni. Besoj se me këtë rast mund të jeni tashi më të, du të keni një qasje më të mirë ndaj bimve dhe drënjive, për arsye se këto ndryshe qunë edhe si mushkrit tona. Edhe karbohidratet, si shumë klasat të komponimeve organike, ndahen ose klasifikohen në grupet të caktuara, në varsësisht prej karakteristikave të cilat i kanë. Karbohidratet, në varsësisht nga struktura dhe hidroliza, me acide të forta inorganike, ndahen në monosakaride, disakaride dhe polisakaride. Monosakaridet përbën vetëm prej një molekule të sheqerit. Monosakarid, rrëdhën nga fjalla greke mono një dhe latine skarum sheqer, e cila përmban 5-6 atome të karbonit, ndërsa atome tjera janë oksigen dhe hidrogen. Ndërsa disakaridet përbën prej 2 molekulave të monosakarideve, polisakaridet përbën prej më shumë se 10 molekulat të monosakarideve. Nëse dëshirojmë të bëjmë një pasyrë ose një skem të karbohidrateve, atëra e duket në këtë formë. Dhe më thonë, karbohidratet përfshin sheqernat, prej tyre rrjedhin monosakaridet, disakaridet, pastaj prej karbohidrateve kemi edhe polisakaridet, të cilat do t'i trajtojmë në njësi të veçanta orëve në vijim. Pasi që sot jemi në temën në njësin për karbohidrate, unë kam menduar që t'jap disa këshilla për ju nxënës, pasi që jeni në shtëpi dhe du të kujdeseni edhe për higjienën, mirë po shapos dëshirë që krahas higjienës të kujdeseni edhe për ushqimet dhe pijet të cilat i konsumoni. Jemi mësuar shumë të përdorin ushqime dhe pijet e gatshme, ndoshta për sa i përket shijes janë shumë të mira dhe të këndshme. Mirë po, nuk e di a keni menduar se sa janë të shëndetshme ato për organizmin tonë. Fillimisht, kisha dashur të flas për sheqernat, sidomos sheqeri i bardh, të cilin e konsumojmë çdo ditë. Për këtë produkt, shumë shkencëtarë, sidomos kohëve të fundit, e kanë cilësuar si shumë të dëmshëm. Pasi që fillimisht, gjatë përpunimit, largohen të gjitha elementet përcjellëse si vitaminat, enzimet dhe një pjesë të mineraleve dhe kriprave. Prandaj si i tillë, sheqeri i bardh futet në organizëm edhe nuk tretet në këtë mënyrë. Mirë po ai duhet të marrë elementet tjera nga organizmi jon në mënyrë që të kryet ky proces. Për shembull, mund të marrë kalcium dhe elementet tjera nga eshtat ose dhëmbët në mënyrë që të kryet procesi i tretjes, dhe për këtë arsye dhëmbët asnjëherë nuk prishen direkt nga konsumimi i sheqerit, mirë po të prishen pasi që dëpsohet struktura e tyre dhe janë më të
paqëndrueshme dhe krijon një strukturë shumë pak të qëndrueshme dhe për këtë arsye vjen edhe drejt prishja ose duhet të vinë drejt një situatë që duhet ta nxjerrim. Pastaj pasi shkon në zorë, sheqeri provokon fermentimin e ushqimeve duke krijuar gazra, gjithashtu bën ndryshimin e florës bakteriologjike të zorëve. Besoj se e dini se zorët tona përmbajnë një numër të madhë të bakterive të mira të cilat në shërbejnë për të tretur ushqimin, mirë po me konsumimin e tepruar të sheqerit, atër ndikon në rritjen e bakterive të këqija dhe kem pasoja të një pastrimshme ose zinxhirore. Pastaj, sheqeri i tepruar ndikon në sistemin nervor, ju bën më nervoz, për arsye se krijon fillimisht një lloj stimulimi, pastaj kthehet gjendja në jo e mirë emocionale dhe kërkon prapë të bëni konsumimin e tij. Pastaj direkt ndikon edhe në metabolizmin e organizmit dhe për pasoj kemi uljen e imunitetit, rritjen e sasisë së glikemisë në gjak, e cila stimulon prodhimin e insulinës dhe shumë e shumë pasoja të tjera. Dhe për këtë arsye, ju kisha lut, para se të përdorni pije të gazume, çokolada, kek të ndryshëm, ketçap, paraprakisht shiqoni përbërjen e karbohidrateve të cilat i keni të ngjitura në etiketën e tyre dhe besoj se do të bindeni vetë se këto produkte nuk ja vlen të konsumohen. E di që një pjesë e madhe e juaj është e pasionuar ndaj çokoladave dhe pijeve të gazuara. Mirë po besoj se për këto mund të gjeni edhe zëvendësimin e tyre. Për shembull, ata që përdorin çokoladë mund të zëvendësojnë atë me çokoladë zezë, e cila është më e shëndetshme se sa çokoladat tjera në treg. Pastaj, në vend të pijeve të gazuara, krijoni koktejle vet nga pemë ose fruta të ndryshëm. Për pas ju kisha lut, mollën mos ta futeni në blender me pemë të tjera, pasi që kjo e rrit aciditetin dhe fillon fermentimi i pijes të cilën do ta bëni ju, dhe në vend që të merrni diçka materi ushqyese, ju merrni elemente të dëmshme për organizëm. Si detyrë shtëpie, ju kisha lut, faqe 88 në fletore pune, aty ku i keni fjalit të zbrasta, të mund t'i plëtsoni, pasi që të keni bërë fillimisht leximin e këtyre, sharimin e problemeve që ti përmendëm, ndarjen e tyre dhe në fund të përgjigjen e pyetjeve në këtë pjesë. Vetëm faqe 88, pasi që faqe tjera janë për njësitë e radhës, të cilat do të flasim veç e veç. Kaq shumë për sot sa përket karbohidrateve dhe klasifikimit të tyre. Deri në orën e radhës, miropafshim.